Jemi rikthyer në studio edhe do të flasim në këtë pjesë për situatën politike, por të lidhur gjithashtu edhe me biznesin. Me mua në studio është bashkuar ministri i Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zot Shalj, si shumë kënaqësi që u riktheve në 7 pa 5 në rolin e një ministri të ri tani. Prej disa muajsh që në krye të këtij dikasteri, por në fakt to muaj kanë qenë jo shumë të qetë për politikën shqiptare. Është ndjeshëm biznesi ndaj zhvillimeve politike në vend? Për një muaj në fakt. Por natyrisht që është i ndjeshëm biznesi. Shqipëria ka pas edhe raste të tjera të, po themi, destabilitetit politik që ka një impakt të drejtë për drejtë në atmosferën e biznesit, themi. Dhe pikërisht në momentet ku ne jemi duke u marr akoma dhe më shumë me burokracitë, me pengesat që biznesi has jo rrallë për zyrat e administratës publike, kjo e fundit, krize shpikur e Partisë Demokratike, sigurisht që nuk mund tjetë edhe pa ndikim. Do të isha i pa drejt të thoja që mund të mos ndikoj në klimën e biznesit, pa çka se nuk kemi më një Shqipëri temi 10, 15 apo 20 vite më parë ku fuqia destabilizuese e individëve politik ishte akoma dhe më e madhe. Po gjithsesi, unë jam krye të një ministrie e cila për nga emri pasqyron edhe një problematik. Nuk ka vende të zhvilluara me një profil të tillë ministrie, për shkak se ka institucione të forta të cilat e mbrojnë biznesin. Por duke qenë se ne jemi të ndërgjeshëm për institucionet shtetërore dhe administratën publike larg asaj që duam, dhe koshient që biznesi përballet me problematika në për institucione ndryshme, u vendos që të ndërtohet një ministri e tillë, e cila synon që të jetë në krah të biznesit në betejë me, themi, burokracitë apo pengesat, pse jo dhe korrupsionin në përzyrat e shtetit. Ju e konsideruat si krizë të stisur nga ana e opozitës, por tashmë është një krizë reale, sepse opozita ditën e djeshme ka dorëzuar zyrtarisht edhe mandatet e saj. Dy proteste janë zhvilluar vetëm gjatë javës së fundit dhe një ndër arsyet, mes një morie arsyesh që opozita përmend, është edhe situata e korrupsionit, e krimit, biznesi është në vështirësi sipas saj. Sa me vend shikoni pretendimet e opozitës për të dalë në protestë, për dorëzuar mandatet, për të kërkuar qeveri tranzitore, zgjedhjet parakoshme? Situata do të ishte shqetësuese në rast se ne do të kishim konstatuar një pakënaqësi të madhe në popull, apo nëse opozita do të gëzonte një mbështetje mbarë popullore. Do duhet të them se për shkak të eksperiencës së kaluar, e di mirë do të thotë opozitë. Në madje jemi në gjendje të kuptojmë fare mirë rolin e domosdoshëm të opozitës në një sistem demokratik. Nuk mund të ketë një sistem demokratik pa një opozitë, por opozitë të shëndetshme dhe konstruktive. Natyrisht ju jeni dëshmitar të opozitës fortë që Partia Socialiste ka bërë në të kaluar. Betejat forta politike me kauza të qarta. Pra nëse kthejmë kohën mbrapsht, në 2009 ne u ngritëm. Hap kutit ose largohun? Hap kutit. Çfarë kërkonim ne atëherë? Ne kërkonim që vullneti i popullit, i mbyllur në kuti, të lexoj, të rishikoj. Kjo ishte kauza jonë, nga fillimi deri në fund. Pra ne kërkonim të hapnim kutit, të rilexonim atë verdikt të popullit dhe pastaj secili shite punën e vet. Rezistuan fort, nuk i hapën, pavarësisht se ne konsideruam betejën të fituar, sepse zgjedhjet e 2013-s 2015-s e tutje, cila do forcë politike që ka një dyshim mbi mënyrën se si është lexuar vota, mund të kërkoj të hapen kutit. Kthehemi sot, ku jemi? Në fakt, ka tre beteja të humbura të opozitës aktuale. Për fat të keq, opozita nuk ka mundur të themi rishpik vetën. Na i kanë vjetur votat me element kriminal. U kujtuan kur? U kujtuan 2 vjet mbas 2017-s.
Naturisht do të isha jo serios të thoja që çdo gjë shkon fjall në Shqipëri. Ne jemi koshient të problematikave, por çështja shtrohet ku jemi krahasim me 4, 5 vjet e gjysë më parë. Në shtator bën 6 vjet qeverisje. Shqiptarët gjykojnë, forcat politike, shqiptarët gjykojnë dhe liderët politik, kredencialet e tyre. Çfarë kanë thënë, çfarë kanë bërë. Ne në 2013-ën, pavarësisht se këtyre nuk i pëlqen të krahasohemi, morëm një vend në buzë të humnerës, nga pikpamja e krizës energjetike, nga pikpamja e krizës financiare, nga pikpamja e krizës bankare, mos harrojmë nivelin e kredive të pa shlyera nëpër banka në mas gjendesh. Ai një numër i konsiderueshëm të dhënash, të cilat tregojnë se në çfarë gjendje ne e morëm 2013-ën pushtetin. Dhe sigurisht 5 vjet e gjysë në hapësirën e një vendi si Kosovo nuk është një periudhë e mjaftueshme për ta shndruar kaosin që gjetëm në një situatë mëse normale apo perfeksion. Sigurisht gjatë kësaj kohe kemi edhe gabuar, kemi edhe mësuar, kemi nxjerrë edhe konkluzione se çfarë mund të bëjmë më mirë. Por ajo që dukshëm nuk ka bazë është pikërisht mbështetja popullore për opozitën. Ne sot kemi në krye të opozitës një personazh i cili ka 30 vjet që dominon jetën politike dhe flet sikur ka ardhur nga një planet tjetër. I referohen akoma Sali Berishës? I referohem një individi për cilin në fakt tashmë duhet fliste historia. Pra, ta gjykonte historia për ato që ka bërë mirë, ato që ka bërë gabim, apo për fajt. Por, gjëja që na bën të dyshojmë fort se pas kësaj lëvizje ka arsye të tjera, një vendimi është ekstrem në fakt. Vendimi është krejtësisht i pazakont, i paprecedent, duhet kesh motive shumë të forta që ti futesh një rrugë të tillë, do thoja, pa krye. Por, gjendemi përpara dy momenteve. Dhe ashtrini dorën e bashkëpunimit të opozitës, zotë Sharsim, në këtë situatë ku jemi aktualisht? Atëre, duke qenë se është një film i parë. E keni bërë njërë në 2017-ën? Po, në vitin 2017, Edi Rama ul, dialogoi dhe i dorëzoi gjysmën e pushtetit, institucionet kryesore, madje i dha dhe Komisionin Qendror Zgjedhor. Një themi dialog që prodhoi një rezultat për cilin ju siguroi që edhe brenda Partisë Socialiste kishte njerëz që ishin dakord. Sigurisht, sepse nga ministrit më të rëndësishëm, pa afrohet pushtet për një parti. Por, nga ana tjetër, arsyeja ishte pse, sepse donim zgjedhje. Donim mos kontestim zgjedhjesh. Kjo ishte arsyeja që u lan dorë institucionet. Komisioni Qendror Zgjedhor e certifikoi me të gjitha votat, jo votat e përfaqësuesve të Partisë Socialiste, me të gjitha votat rezultatet e zgjedhor. Gjithashtu, u pat për herë të parë një fushat spektakolare pa eksese, pa ato tamtamet dhe banderolat që e mdha të furra të kushtueshme, pa një kosto fushat elektorale nga pikpamja financiare shumë të ulët, pra pati një fushat si asnjëherë më parë, në kuptimin e të përplasjeve të egra primitive që ishin vënë re rëndom në të kaluarën. Foli populli dhe na dha një mandat fort për qeverisje. Tani jeni të vetëm në parlament. Jemi të sepse opozita ka djegur mandatet. Do të vazhdoni kështu deri në 2021-shën, kemi zgjedhjen në 30 qershor të dekretuarën nga presidenti. Është një situatë pa precedente edhe për Shqipërinë. E vërtetë është. Që është mësuar me këto krizat politike të herpasershme. E vërtetë është, por meqense më pyetët, po ju përgjigjem në lidhje me sa thelb ka ky veprim ekstrem i opozitës. Duke qenë sepse sa më fort jetë kauza, aq më të vendosur e bën një forcë politike edhe një grup individësh dhe aq më shumë shanse ka që të fitojë. Kauzat e drejta nuk humbasin, mund të vënohen, por fitojnë gjithmonë.
e ka provuar historia botërore me shumë shumë raste, por në rastin konkret nuk kemi. Është një opozitë që nuk ka mbështetje nga populli. Dole në protestën e 16 shkurtë. Që respekt për gjithë protestuesit, në veri për ato akte të shëmtuara, sepse pretenduan që do të rrëzonin qeverinë, në fakt, rrëzuan këpullën. Por ajo që të bënë përshtypje është që kemi qershorin, një moment shumë kritik për të ardhmen e integrimit europian të Shqipërisë. Ne kemi marrë një rekomandim pozitiv nga Komisioni Europian. Rrezikojmë seriozisht përgjigje negative? Natyrisht që çështja komplikohet. Natyrisht po të shohësh mediat dhe pasqyrimin mediatik të sulmit primitiv që është bërë kryeministrisë, tashmë ato forca konservatore të cilat për problemet e tyre të brendshme nuk hapën negociatat me Shqipërinë, mund të riaktivizohen, mund të bëhen shumë më tepër kundështare të forta të hapjes negociatave. Pra, e gjithë ky veprim çon ujë në mullirin e atyre forcave politike europiane që jo për problemet e Shqipërisë, por për problemet e tyre kanë refuzuar hapjen e negociatave. Së dyti, dhe vlen të theksohet dhe shumë rëndësishme. Ka filluar një proces, e ka iniciuar Partia Socialiste, Edi Rama, në vitin 2013-2014. Për herë të parë, pas gjithë këti transacionit të i zgjatur e të lotëshëm shqiptarë, reforma në drejtësi. Pse? Sepse kishte një nevoj ullëritëse për reformë në drejtësi. Por ende nuk kemi të ndëshkuar nga reforma në drejtësi në klasën e politikës. Nëse nuk kemi, kjo vjen si pasoj e blokimeve, frenimeve, e shkopimeve mbi rrota, që shpeshherë janë vendosur proceseve të ndërtimit të institucioneve drejtësisë. Por ama, me gjithë përpolitjet e vazhdueshme, dhe shqiptarët janë mjaftueshmërisht të zgjuar të kuptojnë se kush e ka dashur dhe kush nuk e ka dashur reformën e drejtësisë. Edhe sot, ne jemi arsye të dyshojmë fort se pas këtij qëndrimi ekstrem të opozitës, të fshihet një panik nga lidhje me fazën finale të reformës drejtësisë, nga e cila do të lindin disa institucione për parë të cilëve askush nuk mund të jetë më i mbrojtur si që ka ndodhur dhe në sot. Por qëfar do të bëni? Qëfar do të bëni tani, zotë Shalsin, në këtë situatë që jemi? Do të bëni sigur opozita është inexistente, sigur nuk ka një krizë institucionale? Natyrisht që nuk mund të bëjmë një gjëtë tjetë. Por është e rëndësishme që ne ato prioritete që kemi shpalur dhe përpjekjet tona të vazhdueshme për të reformuar, për të modernizuar vëndin, t'i vazhdojmë. Nuk do t'jetë letë, nuk do t'jetë një rrugë të themi pa pengesa, komplikohet me vendimarjen e opozitës, por aftësia jonë dhe vendosmëria jonë do të qëndrojë pikërisht në çuarjen dhe vijimin e reformave në Shqipëri. Kemi nisur reforma shumë të rëndësishme, vijojmë të punojmë fort për të vazhduar, për të reformuar disa sektorët të tjerë, akoma dhe më fort. Pra, jemi të angazhuar, jemi të vendosur. Sa do të arrim, do të gjykojë populli. Sa e mund që është një qeveri transitore? Zgjedhje të parakoshme? Ka disa parime mbi të cilat funksionon demokracia. Jo në Shqipëri, kudo. Po këtu në Shqipëri, një forcë politike vjen pushtet dhe largohet nga pushteti jo me dhunë, por me zgjedhje. Ne kemi kërkuar që të zbatohet një reforma elektorale e cila ende nuk ka nisur. Kemi kërkuar një komision bipartizan. Ungrit me dy kryetar. Ajo që ne prisnim ishte që rekomandimet e OSBE-s dhe të ODIR-it të materializoheshin në kodin e ri elektoral
i cili kërkon një numër votash që dalin për tej Partisë Socialiste. Ndërkohë që prisnin kontribut konkret për kodin elektoral. Pra nëse jemi të shqetësuar apo me Demek opozita është të shqetësuar për zgjedhjet, kujru, aty e ka kodin elektoral. Rekomandimet janë qarta, nuk janë tonet. Konstatimet janë të drejta. Jemi të gatshëm i bëjmë bashkarisht ndryshimet që do të përgatisnim zgjedhjet në qershor vendoret dhe ato të 2021-shit. Por ama, nuk mundet të krijohen precedente të cila janë shumë të rrezikshme për demokracitë e brishta. Tashmë janë për demokracitë. Pra, po flasim për një veprim të pa precedent. Plus që në rast se do të vini re dhe lexoni me vëmendje se si komuniteti ndërkombëtar, partnerët tanë janë në unison kundër masave të tilla që s'kan të bëjnë fare me demokracinë, atë e do të kuptoni që kemi një forcë politike e cila duket sikur ka dezertuar frontin e betejës. Një forcë politike duhet kuptoj që nuk mund vinë pushtet përveç se me zgjedhje të lira, të ndershme, të drejta. Dhe natyrisht që është i domosdoshëm dhe i pazëvendësueshëm roli i opozitës në demokraci. Por nga ana tjetër, duhet dim që opozitat lindin dhe unë e kam thënë dhe dje, kam thënë dhe par dje, kur janë pritur. Prisni të lindin do një opozitë re? Unë nuk di të them çdo të ndodhi, po di të them me siguri që sa herë opozita ishte e dobët, ne kemi pas një opozitë dobët për hirën vërtetës, për balë, opozita brënda partisë shtojë shumë, dhe debatet tona brënda partisë shtojë shumë. Me këtë duhet të them, që është demokracia që lindë opozitën. Dhe në sistemet të tila, për një gjëtë jeni sigurt, në një mënyrë ose në një tjetër, opozita do të vijojë. Me fytyra të reja, me rinovim, me, këtë nuk di të them, po di të them që është pjesë e një sistemi, është pjesë e sistemit demokratik. Nuk mund të konceptohet demokracia pa opozitë. Zotë Shalzim, për të qëndruar pak edhe brënda sektorit tuaj, sepse pavarësirë se ne kemë pretenduar ose edhe mund të pretendojmë që Shqipëria është pas Gjermanisë me rritje ekonomike apo është një Zvicër e vogël, sërish ne jemi një vend i... Kush e ka pretenduar? Ka pretenduar më pare. Thash mund tjetë pretenduar ose ndoshta dhe pretendohet. Ne sërish jemi një vend i brisht përsa i përket aspektit ekonomik dhe gjithmonë kemi pasur etje dhe kemi bërë thirrje për thithjen e investitorëve të huaj, por edhe për investime vendase. Në një situatë të tillë, ne jemi të brisht edhe kur ka zgjedhje, sistem zgjedhje të cilat mund të jenë edhe të qeta në pamje të parë. Por në këtë vend që është Shqipëria, në këtë situatë që është, rrezikojmë shumë edhe në imazhin e investitorëve të huaj, të cilët ndoshta mund të kishin dilemë të vinin në Shqipëri apo të shkonin në Maqedoni apo në Maltëzi apo në Serbi. Nuk do të isha i sinqert dhe as i vërtet nëse do të thoja që ato imazhe që u përquan përmes televizioneve edhe ndërkombëtare nuk do të cënonin imazhin e Shqipërisë. Po, e vërteta është që imazhi i Shqipërisë është cënuar. Por, nga ana tjetër, di të them me bindje se gjatë këtyre viteve të fundit janë marrë reforma të thella, të dhimbshme, hera herës do thoja edhe jo populiste, pikërisht për të modernizuar vendin dhe për të bërë atë akoma dhe më tërheqës. Dhe e kam fjalën për një numër reformash në sektor të ndryshëm. Sot kemi një polici shumë të mirë se që ishte 5 vjetë apo 6 vjetë më parë. Sot kemi edhe pse vetingun polici ka stopuar. Po vion. Po vion dhe vetingun polici, po do vijoj. Mos prisni që në ndryshimet të tilla radikale të ndodhin shpejt dhe të japin efektet e tyre brenda një kohe të shkurtër. Do të ishte jo realiste që të pretendoje që reforma të tilla
të japin efekte imediate. Dim, realisht, që kemi një ekonomi që rritej me 0, në kufit e 1%, ndërkohë që sot e kemi tek 4, mbi 4%. Kemi nivelin e borgjit, i cili është ullur. Kemi ndërhyrë në sektorin energjetik, i cili, imagjinoni, që 5 vjetë për pare, gjysma shqiptarëve nuk paguan energjinë elektrike, të njëjtën gjë me faturat e ujit. Pra kishim një situatë kaotike, e cila prodhonte shumë pasoja. Por mos folur pastaj për sistemin shëndetësor, për sistemin arsimor. Ne kemi pas një administratë publike, e cila kishte vite që kishte edhe ajo një uri për të reformuar. Jemi larg asaj që duam, por ka nisur disa procese në arsim. Ju rikujtoj se vetëm 2 javë para është bërë një test për infermierët në Shqipëri. Më bani mund se që ka ndodhë në kaluar. A dhe sot kishin gazetat pra palëtime se mund këtë pas korupcion edhe aty brënda? Unë nuk mund të përjashtoj raste sporadike, por ajo që mund të them me bindje është që pëndërtohet për mes dhimbjeve dhe sakrificave një sistem si asë një herë më parë. A funksionon sistemi 100%? Ndo është ajo. Ndo është ta mund të funksionon 90%, 95%. Por ama, për herë të parë, por nisin disa procese rekrutimi në administratën publike si kur më parë. Ju keni qënë dëshmitarë, ne gjithë kemi qënë dëshmitarë të plot fuqishmëris, po themi, të deputetve për të emruar dhe qëmruar njërës. Në kujtë të që dhe u njëse e famshme... Ajo që po duham, tani, ende nuk e kemi arritur, por ajo që po duham të bëjmë është pikërisht, si me shkollat, me infermierët dhe me çdo sektor për të dhënë mundësinë që të konkurojmë dhe të fitojmë më të mirë, si kundër, ta shisë të fundi i dha mundësi studentëve shkëllqyër, ekselentëve, që të kemë mundësi me një linjë të shpejtë për mes një, po themi, fast track të bashkohë në administratën publike. Dhe duke qëndruar sërish një investitur. Pronat, reforma në drejtësinë, ndryshimet e shpeshta të taksave, kanë qenë nga problematikat kryesore të Shqipërisë. Unë merrem vazhdimisht me biznesin, e si detyrë funksionale, po edhe gjatë funksionit tinë më pashë. Po ka probleme, ka pas probleme, edhe me mënyrën e miratimit të shpejt të paketave fiskale çdo vit. E kemi përmirësuar, por prap konstatoj që kemi defekte. Skemat ka nevojë, aq sa ne po diskutojmë faktin e mos ndryshimeve fiskale çdo vit, por të sankcionojmë me ligj çdo 3 vjet apo çdo 5 vjet në mënyrë që t'i lejmë më shumë kohë analizave, më shumë kohë debatit, më shumë kohë konsultimeve me biznesin. Po, është një nga pikat që ka çaluar dhe ndoshta vazhdon të çalojë. Nga ana tjetër, nuk ka ditë kur ne mos jemi ulur me tryezin, në tryeza me biznesin, me grupet e interesit, për të kuptuar më mirë ata, për të na kuptuar ata, pra kemi vendosur disa ura dialogu që po na bëjnë të kuptojmë disa procese akoma dhe më mirë nga që kuptojmë, ashtu si kundër, edhe biznesi tashmë ka kuptuar që nuk mund të shmanget detyrimeve të dritave, po themi të taksave, apo. Por, këto janë betejë që nuk fitohen, themi, brënda një mandati, këto janë betejë që kërkojnë pak kohë. Dhe shëndrojshmërim. Dhe unë kam bindjen që, dhe ne jemi bindjen që shqiptarët janë mjaftueshmërisht të zgjuar për të ndarë nga jo e kaluar dhe nga disa personazhe të cilët i kanë rëmbyer të ardhmen. Unë konstatoj me shumë keqardhje që Partia Demokratike, sot që flasim, është e uzurpuar nga disa personazhe të cilët në rastin më të mirë duhet ishin duke shkruar të kujtime, vazhdojnë të mbajnë pengë të ardhme një forcë politike e cila ka lindur si kundërshti nga një sistemi, ndërkohë që sot është bërë mishrim i një sistemi të prapambetur. Dhe beteja vion, janë shqiptarët ata që vendosin, mendoj që kemi bërë shumë, mendoj që kemi akoma dhe më shumë për të bërë, njohim, thash, defektet tona,
Kryeministri e tha edhe dje që nuk është se jemi ngjyllor dhe të pagabueshëm, por ndryshe nga kundërshtarët tan politik, kemi fuqinë të reflektuarit, kemi forcën për të parë me kurajo ku kemi gabuar. Keni reflektuar nga dorëzimi i mandateve? Thash është një gest i pa precedent dhe jo rastësisht ju përmenda reformën drejtësi dhe qershorin, momentin e shumë të rëndësishëm për të ardhmen për integrimin evropian të Shqipërisë. Ndoshta janë këto dy faktorë që kanë mbjellur panik tek opozita, e cila ndoshta e pa shpresë se mund të fitojë zgjedhjet, ka zgjedhur një rrugë e cila përlesh një rrugë qore, pa kryje, të shojmë si do të shkojë, nuk mund të shtiremi, nuk mund të shtiremi dhe të themi që nuk po ndodh gjë, por veprimi ekstrem është i pajustifikuar, është, po themi, një përpjekje për të ulur në tavolinë dhe për të negociuar pushtetin. Fakt pushteti nuk negociohet, pushteti fitohet ose humbet nëpërmjet zgjedhjeve dhe aty janë mund të reformohet kodi zgjedhor, rekomandimet janë qarta, por e vetmja përballje që ndjen një fitues dhe një humbës janë zgjedhjet e lira. Edhe opozita këtë thot, nuk kërkoj pushtet në tavolinë, kërkoj një qeveri tranzitore që të përgatisë gjithë situatën se zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme. Bazë e kërkon qeverinë tranzitore. Ja ku është kodi zgjedhor, kemi rekomandime të OSB Odirit dhe ajo që të po them skandalizon në këtë histori është edhe ofensiva që kanë marrë ndaj ndërkombëtarëve. Ktu nuk kemi akuzuar vetëm ne. Tashmë po shohim një gjuhë shumë të ashpër, po akuzohen edhe ndërkombëtarët për korrupsion. Që nuk është herë e parë që në Shqipëri ndërkombëtarët akuzohen për korrupsion. Unë nuk di të them, unë di të them që ne kemi qenë opozitë. Ju kujtohet se një vllau kemi bërë, po pra, po ju them që ne kemi qenë opozitë, kemi bërë një opozitë të fortë, kur kthejmë kokën pas edhe shohim, po opozita ka qenë jashtëzakonisht e fortë, por ama jemi përpjekur që aleatët tanë ndërkombëtar ti shpjegonim me durim situatën dhe çfarë kërkonim. Në rastin konkret, ne kemi një opozitë e cila nuk po anatemon qeverisin, por tashmë ka futur në objektivin e vetë të sulmit edhe ndërkombëtarët, duke i akuzuar ata për shumë gjëra, për postë të tjerave edhe për korrupsion. Pra është një opozit e cila dukshëm nuk ka vizion, nuk ka ide, nuk ka një plan, nuk arrim të kuptojmë çfarë plani i kanë, përveç se për të mbjell destabilitet, për cilin ne besojmë se nuk është më Shqipëria e 20 viteve më para, kur mund të manipuloje popullin. Populli aty është, ka qenë do jetë, është i mençur, dhe daloj shumë mirë njerëzit, din të dalojnë shumë mirë se çfarë thonë njerëzit, po mbi të gjitha se çfarë bëjnë. Dhe kontrasti midis liderëve politik dhe forcave politik është mjaftueshmërisht i qartë për ta bërë popullin si gjithmonë të jetë në anën e dur të drejtë historisë. Këtu do të jemi për të parë se çfarë do të ndodhë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.